Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi këtu me emisionin e radhës Mohabet me Arditin, ku të ftuar e kam profesor asistentin e onkologjisë Vildona Gogën, me të cilën do të flasim ekskluzivisht për kancerin. Vildona, faleminderit shumë që erdhën në studio. Faleminderit juve për ftesën. Është kënaqësia jeme me qenë sot me ju, edhe besoj që vërtet Mohabet me Arditin kemi me bashkë shumë sepse ka shumë çka të flitet për kancerin. Edhe pse është një temë që pak ka shumë është tabu në shoqëri dhe ka një farë frike si të nin kështu prej emrit kancer. Definitivisht po, por se fatmirësisht të viteve të fundit ka ndryshu edhe koncepti i kancerit si në trajtim, si në akceptim prej anës të pacientëve. Kështu që kanë fillu kryesisht për me folë dhe mi diskutu edhe haptas problematike në kancerit. Po, shumë njerëz nuk e din ende se mënyrë definitive, si do më thonë si përkufizim se çka është kanceri. A mundi me bëu pak më shumë praktike, më të kuptueshme për mosën e gjon se çka është kanceri? Pa tjetër, fillimisht dua me cek që kanceri, kur flasim për kancerin, çdo herë mendohet në smundje malinje, sepse në popullat shpesh e bajnë këtë vinë dhe pysin a është diçka i mirë ose i keq kur ju delë histopatologjia me termin kancer. Dua ta them që kancer çdo herën kur përmendet kemi të bajnë me tumor malinj, me tumor i cili ka karakteristikat shumë destruktive, karakteristikat e rikthimit edhe karakteristikat e metastazimit. Mirë po, çka realisht është kanceri? Na e dim prej jetës përditshme që qelizat e njeriut gjatë jetës lindin, rriten, zhvillohen, do të thotë ndahen, plaken dhe në fund vdesin. Kur një qelizë normale, ciklit normal, i iken këti procesit normal të rritjes, zhvillimit, dëmtimit, vdekjes, plakjes dhe vdekjes, mirë po fillon të rritet në mënyrë pa kontroluar në organizmin e njeriut, do të thot i shmanket sistemit imunitar, ajo qeliz që do duhej që të vdiste në fund, ajo fillon nën kondita tjera, nën kushtet tjera të rritet edhe të zhvillohet dhe kështu ajo në vendin ku rritet në mënyrë të pankontrolluar, formon ambientin e vetë për të rritur edhe formon një mas tumoroze ose një nodus që varësisht nga vendi ku është rrit, atë e quajmë edhe kancer të ati vendi. Është rrit në mushkëri, themi që kemi të bajmë kancer të mushkërive. Është rrit në gjirë, themi se kemi të bajmë me kancer të gjirit. Varësisht prej sistemi cilin ka prekë dhe në cilin ajo qeliz është rrit në mënyrë të pa kontroluar në atë vend kemi të bajmë dhe thot edhe me kancerin përkatës. Sa llojet kancerit, se i veqe i cejke disa, sa mund me konë prafërsisht? Kanceri prek çdo sistem, ndërsa nga aspekti histopatologjik kemi mbi qindra llojet e kancerit. Por ajo që ka do ishte e duhur ata di populata që se cili sistem i ka llojet e veta. Mbarësisht prej llojit vet, mandej ne e kategorizom sa është agresiv, sa i ka faktorët e prognozes edhe mbijetesës për një kohë caktuar, do të thotë se cili ka llojin e vet, jo vetëm të kancerit, por edhe individit si i qaset një kancer kur është i semur. Cilat janë shajat që mund me të regu, për shalë një person që nuk ka njohuri për kancerin, që është mundet me dit aj mbozë të shenjave të jashme që ka kancer, ose që janë shenjat e pora që po shfoqen të kancerit, edhe a dalojnë shajat prej lojt kancerit, a janë parafërsisht të njajta pavarësisht lojt? Kështu, kur flasim për shenjat e kancerit, në shumicën e rasteve kanceret në përgjithsin nuk kajnë simptomatologi të caktuar. Mirë po shkak edhe i kësaj simptomatologjie jo të caktuar, kemi edhe vonesa në detektim të hershëm të kancerit. E thashë në fillim që çdo kund mund të kemi lindje të kancerit, edhe mbarësisht prej sistemit ku fillon kanceri, aty fillojnë edhe simptomat para të kancerit. E marrim për shembull, dua t'i ceki, qofse kemi hapësirë kohore, kuptohet, dua t'i ceki mbas sistemeve cilat do të ishin simptomat kryesore prej secilit sistem, nga pak që të arrihet një konkluzion i përgjithshëm për simptomatologjinë dhe shenjat e kancerit. Do të thotë, nëse në disa raste ka simptoma të veçanta, disa raste janë simptomat e përgjithshme.
po fillojmë me simptomat e përgjithshme. Nëse kemi një humbje të peshës të pa definuar, pacientët hajnë normalisht, nuk mbajnë dietë dhe fillojnë humbin gradualisht e peshë që nuk e ka një shkak konkret. Është një ndër simptomat e para. Mandej kemi plokshti, lodhje, të cilën më herët nuk e ka pas. Mandej fillom duke u fokusu kja simptomatologji prej ardhjen nga mundet mi pas. Edhe ashtu fillom detektimin e kancerit. Fillom me shenjat e simptomat si pas sistemeve. E marrim sistemin nervor qendror, sepse kancerit mund të paraqitet edhe në sistemin nervor qendror. Kur një pacient ka humbje të vetdijes, ka tuk, vjedhje, ka dyfishim në të pamur, dhe me thonë shef në vend që me pa një person i shef si dy persona, atëheran ne dyshom që kemi diçka të bajmë me simptomatologji që vjen prej sistemit nervor qendror. Kur mandej, marrim për shembull sistemin respirator. Tek pacient që një kohë gjatë kanë probleme me koll ose me frymëzanje, ndërsa nuk kalan me aplikimin e terapisë dikun deri në 2 javë, atëherë ne duhet me dyshu që diçka me atë pacient nuk është të shku si duhet. Prej simptomave mundet me qenë edhe kolli, do të thotë, i vazhdueshëm, i cili edhe përkundër trajtimit nuk kalan, mandej koll me gjakderdhje, hemoptiz që quhet në mjekësi, janë disa prej simptomave të traktit respirator. Mandej kalom të trakti gastrointestinal, ka simptomat e veçanta, shpesh heran me humbje të apetitit, për atë edhe pacientat kryesisht që janë smur me kancer, janë edhe persona kahektik që nën pesh, kanë gjatë jetës edhe vujnë prej nën peshes. Mandej mund të ketë përveç kësaj dispepsi ose probleme me shpërbarjen e ushqimit, me kapslyk, ndonjëherë tuk, vjedhje e kështu me radhë. Do thotë se cili sistem i ka karakteristikat e veta. Kalon të sistemet tjera, ndoshta për dëgjusit që janë ma interesant, është edhe tek lëkura, sepse nuk e ceki këte pa dashje, por me një tendencë që kanë rritje kanceri i lëkurës, duhet të sensibilizoj opinionin që lëkura është një prej organeve më të mëdha në trupin e njeriut. Edhe ta kenë në vetdije që duhet të ekzaminohet se cili nishan në lëkurën e ti në mënyrë periodike edhe konstante. Sidomos në qovë se ai nishan dikun lëkur, ka fillu të ndryshoj ngjyrën, ka fillu të ndryshoj rritje, ose do me thanë dimenzionin, çdo ndryshim në atë nishan të cilin e posedon në lëkur ose që ka lind i ri e nuk e ka pas ma heret, duhet të ekzaminohet për ma tutje, mas është diçka malinje ose kancer i lëkures. Më thëmë e morë si alarm, paka shumë nishonin që alarm që me të qutë mjeku, më konsultu. Pa tjetër, në qo se vetë nuk mundemi të ekzaminom, sepse janë disa pjesë qoftë edhe me pasqyrë, si janë shpine, kështu nuk mundena me pasqasje me kërku ndihmen familjarit, por edhe mjekot pa tjetër në të raste. Prej simptomave tjera, do të kisha cek gjatë bisedes për ndo një sistem konkret kur të diskutom për me të regu edhe simptomatologjin sistemeve tjera. E janë dhe roste ku i njim njerës, do më thonë në përdit shmeri, që thujnë jemi konte mjeku, në ka thonë që kemi kancer, mas një kohë mjeku ku nga bëme, kështu është një farë gjykimi që në nështëp me sëllumu mjeku për shto. A është të vështir me vrejt dikush nëse ko kancer ose ju? A është e tehu dalus shumë e vështira? Për që ka ndodhë kë... Dehu dalus nuk është i vështirë kur kemi të bëmë për disa lojet kancerit edhe për disa stade. Ndërsa është i vështirë nga një herën hynë në diagnoz diferenciale edhe disa patologi tjera që japin simptomat të njajshme me kancerin. Vetëm në të raste që mund të jetë ma i vështirë diagnostikimi i kancerit. Për ndryshe... Bësaj që është ka topat e porat zhvillimit kancerit. Diagnostifikimi vështirë. Po, edhe në qofë se kemi të bajmë edhe me komorbiditetet tjera ose me smundshmëri tjera të kë pacienti i caktumun. Mirë po, sot me metoda treja diagnostike ka arritë dukshëm që të përmirsohet
koha e detektimit të kancerit edhe koha e zbulimit edhe koha e dhënjes së një rezultati definitiv histopatologjik për konkretisht për cilin lloj të kancerit është fjala. Po, folëm për shenjat, po faktorët cilët janë që bindirit e kancerit, cilët aja vorën rrethonat jetësore, ushqime ose çka çka luan rol? Patjetër që duam të cek edhe faktorët sepse ku kemi boll, kështu që Pa tjetë, pa, ta disha në fidim sa është koha, ke isha muzianu hala ma shumë, po mas i tash më lirove, mund me folë ma shtru mund për se cilin, për se cilin faktor. Dua ta ceki që pa dyshim, faktori i genetik ka të baj me smundjet e kancerit. Mirë po, dikun 15-20% është faktori genetik në pytje për smundshmërin e kancerit. Por, çka du me qartësu këtu? Që në fund edhe në qovë se faktor tjertë mjedisit janë ato ose të stilit tjetës që e sjedhin kancerin tek 80-85% të rasteve, janë të lidur me genetiken, sepse dëmtimet e kancerit bahen në nivel genetik, të thot të atyre gjeneve, proto-onkogjeneve dhe onkogjeneve të cilet je erujnë organismin ton për mas me ardhë deri të çfaqja e kancerit. Do thot, pjesa 15-20% është e trashëgueshme e aty në gjeneve që kanë qenë të dëmtuara ose gjene mutante edhe që barten në trashëgimtarin e radhës, ndërsa përsëri ajo 80-85% ka të bajë me dëmtime gjenetike, mirë po dëmtime që pacienti i ka fitu vetë gjatë jetës në ndikimin e shumë faktorve që duat t'i ceki tash njën nga një. Do të thot janë faktor të mjedisit edhe faktor të stilit të jetës. Prej faktorve të stilit të jetës janë ato që marrin përqindjen matë madhe, dikun 65-70% janë ato të stilit të jetës. Do të thot duhan pirja, është pa që dikun 70% karcinomave në përgjithsi, jo veç kancerit të mushkrive, është lidhur me duhanpirjen, mandej është konsumimi i alkoolit, mandej kena disa virus që janë të lidhur direkt me kancerin disa sistemeve, për shembull kancerin e nazofaringut është i lidhur kë virusi Epstein-Barr virusi, mandej me kancerin e heparit ose mëlçis është i lidhur hepatiti C, me kancerin dikun 85-90% e kancerit qafës mitrës është i lidhur me human papilloma virusin, edhe ka disa tjerë virus që janë duke u hulumtu, që mund të kenë lidhshmëri direkte me çfaqjen e kancerit, siç është aceki që është i njohur tepër edhe në popullat, Helicobacter pylori. Që testimet e shumta që bëhen është pa që nëse një pacient për një kohë të gjatë ka pas Helicobacter pylori të pa trajtumon, da me thanë edhe ai ka arrit që atë inflamacionin e vetë kronik të gjatë ta bartë në organizmin e vetë, atëherën ka pas raste që është pa diku 20% që ka pas indikacion direkt lidur me këtë kancer të lukthit edhe me helikobakterin. Po, e përmenda o dënën që pas më i deri 20% lunë rol, do me thonë, a mundët personit që me kontrolu, me monitoru që atë 20% që me shku mos me urrit, a pa tjetër mundët më zhvillu ma shumë se dikush e nuk e ka të trashëgume? Ka kanceret lidhën që janë direkt lidhën me këtë dëmtimet genetike. Për shemull, të kanceri i gjirit, 15-20% të rasteve është i lidhën direkt. Të kanceri kolorektal janë 70-80% të rasteve në qose dikush familje e ka do të ketë edhe pasartësi ose dikush i rrethi tafërt familjar. Mirë po sa i përket monitorimit, pa tjetër që ekzistojnë monitorimet të këtyre situatave, tek familjar cilët ka indiken smur me kancer në familje edhe monitorohen. Janë testime, janë hap, do të thoja, kohën e fundit, testimet në shumë fusha, jo veç në tri që kanë qenë deri tash në detektimin e heshëm ose depistimin e heshëm për kancer gjirit, për kancer qafës të mitres edhe për kancer kolorektal, tash është zgjeru fusha e depistimit ose screeningut heshëm edhe për kancerin e pulmonit edhe kancerin e lëkures. Çfarë dua të shtoj këtu që
në një familje që ka pas kancer, fillohet çdo herën tek ata familjar 10 vite më herët detektimi për mundësinë e çfaqjes së kancerit në këto gjene të cilat ne në onkologji I njohim, se cilat konkretisht gjene duhen të ekzaminohen edhe me pa a janë të dëmtuar apo të mutuar. Po, kjo lidhje gjenetike mundet me u ndërlidh me gjinin, se zakonisht kanë një të kryqëzuar, për shembull, prej prindit të vojzat, zakonisht, nëse nuk gaboj, të testin ka, të tjera. Nuk është kusht themelor, ka disa që kanë predispozit ma tepër që të kalojnë prej një gjinie në gjinin e njajt, po njajt. Ka edhe që tjetë lidhje e kryqëzuar që prej prindit mashkull të kalojnë tek fëmiu I gjinis femrore. Dorëthot, nuk ka diçka të kushzume, këtu por mvarësisht disa lloje të kancerit e kanë predispozitat më tepër të jenë të një gjinie jo të gjinisë tjetër. E përmendë marrit edhe virusin si ndikues, domethënë, sfund me kemi pas virusin COVID-19 ku zgjoti dikon mbi 2 vite nëse nuk jam gabim. Ky virus u përfull shumë popull që kanë diku jashtëzakonisht keq te mosa. A ka një studim diçka për kancerin nëse kanë diku edhe aty? Apo është herët haloqe me u bo studime tila? Këtë deshta me thanë, janë studimet veç duke u basa I përket lidhshmërisë të Covidit me kancerin përgjithsi. Po, atë që ka duhet të ceki që edhe këta virus që I ceka që janë të vërtetumën, që janë shkaktar kancerit, po ashtu edhe Covidi është një prej virusve I cili mund të ndodhë që nuk është ende faktuar që ka ba pjesë tek pacientet ma vonë që janë shfaq me kancer të sistemeve të ndryshme, ka mujtë të jetë inicus ose promotor I një dëmtimi të ADN-s për shfaqen e kancerit tutje. Mirë po pritet ende, sepse të vihet të faktohet një teori e til, duhet kalohet ma shumë vite dhe të përcilet një numër i konsiderushme i pacientve cilë ka invujtë virusin edhe cilë të janë duke u trajtu me kancer. A lun rol ushqimi edhe aktivitetet fizike, si domës ecja? Po, se ndërkohë pata dhe mi thanë kur mi pytet faktoret e jashtëm cilët janë, pa tjetër që lun rol edhe aktiviteti fizik, edhe ushqimi, është pa dikun të dy këta marrin pjesë me ka 20-25% të ndryshimeve që bajnë në çfaqen e kancerit, tek grupet e studiuara që janë marrë me aktivitet fizik edhe që s'janë marrë me aktivitet fizik edhe tek grupet që janë ushqyer në mënyrë të shëndosh krahasuar me grupet që nuk janë ushqyer në mënyrë të shëndetshme. Aktiviteti fizik sidomos rekomandohet jo vetëm për smundjet e kancerit, por edhe për smundjet kardiovaskulare, sepse na e dim smundjet të para në botë janë smundjet kardiovaskulare përka numri I incidences edhe prevalences, ndërsa kanceri është incidencen e mban për e dytin në botë përka morbiditeti edhe përka mortaliteti, kështu që aktiviteti fizik do thoja ndikon në komplet smundjet e një personit. Por konkretisht e kanceri duhet të ceki që janë bahu lumtime dikun në qovë se kemi aktivitet fizik 2-4 orë mbrenda jave ullet 20-25% mundësia e çfaqjes kancerit. Ndërsa edhe të ushqimi dua pa tjetër të ndërlidhem, sepse janë pytjet shpeshta prej pacientve edhe ndoshta dikush prej tyre edhe në ndjek gjatë kësaj periude, dua të tregoj që shumë janë studime të fundit duke u bërë në aspektin e lidhshmërisë së kancerit, sidomos me mishin e kuq, dhe fatmirësisht mishi I kuq I papër do të thotë i papërpunuar do të thotë mishi I kuq cilin ne e përgatisim vetë në shtëpi prej një fermeri cilit e ka rrit atë në mënyrë naturale, nuk ka pas lidhshmëri me çfaqjen e kancerit. Ndërsa pa tjetër që mishrat e konservum me sugjuku, salamat, pashtetat, kanë
është vrejtë që kanë lidhshmëri me çfaqen e kancerit. Për atë ne çdo herë rekomandom që të hahet sa më tepër ushqim sa I përket kështu natural, pemë, perime, dritra, vajra natural, sidomos vajrat voj ullirit edhe vajrat cilat janë të letë të absorbushëm në organizmin e njeriut, I rekomandom edhe rekomandom sa më tepër kësi produkte që kanë pigment, salata, spanaqi, edhe do të thotë produkte ose perimet gjelbërta. Po lidhën të ushqime njëherë, A më në konë janë apër arsyev që qështojnë këtë më shumë të maherët nuk ka posë shumë rostet kancerit, ose nuk kanë ditë me diagnostifiku, se kanë thove që ka vdekë 5 mujës të keqë, pa e specifiku që ka, a janë shtu këtë rostet realisht, a veç është më ngesë një horive maherët? Realisht është shtu numri I rasteve të kancerit, se kja flasin shifrat mbar botën, edhe në Kosovë, edhe mbar botën, rastet me numër janë shtu, mirë po fatmirësisht vdekshmëria është ullë, shkak I kontrolohet ma mirë, depistohet, do të zbulohet ma heret, edhe mund të prevenohet. Tash shumica e këtyre luftes për kancerin është në fushën e prevenimit, edhe atëherë kemi benefitet më të mëdha si për pacientin, si për familjen, si për shoqërinë, si për mbar shtetin. Në kohën kur ma heret kur nuk ka pas metoda diagnostike, ndoshta ka I vdekë edhe se ka ina di që ka vdekë prej kancerit, nuk ose është qujtë me një emën tjetër. Nuk di çka lidhshmëri konkrete për me ba, por që numri I rasteve me vitet e kaluara dukshëm është në rritje, ndoshta dhe stili jetës tash pak ma me nëzitime marrim jetën, ma është ndryshu trendi I globalizmit, kartë dhe tek dinamika jetës, në ka ba që faktorin, themelor ta kemi edhe na prezent në jetën tonë, si që është stresi, një prej faktorve që sa të dush të uju shmange në këtë jetë ka që dinamike, është e pa mundër që të shmange të tërsisht prej nesh. Ndërsa, në qose I pëtë prej pacientve që ka një farmoshe, thojnë na nuk e na ditas që çka është stresi realisht. Nuk kanë ditë me definu. Nuk kanë ditë me definu, ndoshta edhe balafaqimet me mame pak njerës, ose... Jetën fshat ma nga dalët. Jetën fshat edhe kja, por edhe si ta them këte ka pas humanizëm ma shumë, këtu tash është një farë luftë mbrenda llojit, se cili njihet si në konkurencë, edhe kjo e banat jetën një të qetë. Me shfoqë që përbën jetë mirë, që do me thritet sociali, për menoj e kanë bo shumë, o që kjo është një farë njona për faktorëve që shkaktojnë stres. Pa tjetër, si papranohet, tek papranohet, si doli, tek doli, ishtë gjithë kja. Janë rritë mundësit ekspozimit, kështu që edhe ndaj ati ekspozimit duhet me pas edhe metoda imunitare, ata që nuk I kajnë metodat imune ndaj ekspozimeve tila e kajnë fështirta të përbalen me përdëshmerin. A mundet me luur rëll mjedisi, përshamë vendet që janë më të ndohë të na? Pa tjetër, edhe kja ishte diçka që kisha dashpër me potencu për dëgjusit, Pse mjedisi? Duhet të lidhem në vitin 1775 është diagnostiku, dhe me thanë, smurt me kancer të testiseve që kajnë pas gjithshmëri me kushtet e vendit punes. Dhe me thanë mjedisit se ku ata kajnë punu. Pse vendit punes? Pse vendit punes? Sepse njeriu në vendin e punes e kalan kohen matë madhe dë veten, edhe aty është ekspozimi ma I madhë ndaj aty në kemikaljeve ose ndaj aty në substancave kancerogjene cilat kajnë punu. Në rastin të për cilin e ceka është tek punëtor të djemë të ri që kajnë punu pastrus të gjaqeve, është ba studimi I blozes edhe kancerit të testiseve. Mirë po, tjerë faktor të rrezikut janë që thash një këta substancat kancerogjene ose disa pesticide kancerogjen të ndryshëm që mundet me qenë jo vetëm një substancë, po kur disa substanca kombinohen njëna me tjetërin, ato mund të kenë veti kancerogjene.
Çka duhet tu të ceki, që është karakteristike, janë disa asbestin, do shta është I dëgjumun si në populat, që lidhet ngusht me kancerin e mushkrive, do të të punëtor të cilë të kajnë punu me asbest, është pa që janë, numri më I madh I tyre ka pas probleme me kancer të mushkrive, mandej që me disa preparate të ngjyrave, të plastikes, me disa benzoate që kanë pas lidhshmëri direkte me kancerin e mëlçisë, me leukemit e kështu me radhë. Do të thotë mjedisi patjetër që luan rol, sidomos nëse ose rrezatimi, nëse jemi të ekspozuar një kohë gjatë ndaj në vendin e punës, ndaj burimeve të rrezatimit, atëherë ka lidhshmëri me çfaqen edhe të tipeve të ndryshëm të kancerit. So janë të vedisun popullota për kancerin, së do me thonë mushat e reja në shkolla, ako vedisim ose trajnime që mohen, se qysh me u përbol nëse nina që me rujt anën mentale, ose qysh me u rujt që mos me shku deri te kanceri? Në 10 vitet e fundit ka pas dukshëm përparim sa I përket ty në informimit për kancer në përgjithsi. Mirë po sa bahet në për shkollat mesme edhe tek të rinjt, ma heret nuk e di vitin e fundit edhe prate duhet ta potencoj që në përse cilën shkollë, sidomos në muajin tetor këti vitit, jemi mundu që të ketë në përshkollat mesme nga një ligjërat për kancerin e gjirit. Besoj që trendi I vedisimit edhe I informimit për kancerin në përgjithsi është duke u ngrit edhe në Kosovë, si kurse edhe në vendet tjera. Por, do të thotë, shumë ma mirë se sa që kemi qenë, por ende duhet të bahet në këtë drejtim që të ngritet vedia për depistim të hershëm. Atëherë, kur mundësia për me shëru edhe për mjeku është e madhe në krahasim me stadet e vonshme të faqës e kancerit, kur mbjetesa është shumë e vogël e pacientit. Po, janë disa smundje, për shembull tuberkulozi që ka qenë I pashërum më herët, tash nëse nuk gaboj është I shërum. A mundet me orë të një fozë që edhe kanceri mu trajtu njajt, edhe ako naj inovacion, naj zhvillim të ri, se teknologjia po ecë në gjitha aspekt, ako dhe diçka që ka ecë kove të fundit të ana e mundësis për me shëru kancerin, edhe ako naj rast që shëruen plëtsisht, do me thonë. Kështu, të di ku me fidu pa 3-4 pytje, për nuk ka lidjet, mi rikujtan që ka du me thanë gjatë kohes, na pashpresom që të vinë kanceri si smundje e shërushme edhe jo vdekje pruse ma si kurse është deri tash, por dua pa tjetër të që ta ceki që në 10 vitet e fundit, prej vitit, sidomos prej vitit 2010, janë ba inovacione radikale në onkologji. Dorë thot, me zbulim të teknikave treja të detektimit smundjes, do të thot diagnostikimit të hershëm smundjes, me trajtim specifik të smundjes, duke e trajtu se cilin pacient me terapi të personalizuar, mandej duke trajtu se cilin pacient me metoda edhe teknika ma të reja sa I përket radioterapis, do të thotë si në aspektin onkologjik edhe në aspektin radioterapeutik ka inovacione në mënyrën e trajtimit. Me ilaçe të reja, me burimet të rrezatimit të reja edhe me format të rrezatimit të reja, ku në shumicën e rasteve se cila kja teknik edhe këta mjetet të rrezatimit kanë tregu mbijetesë të përgjithshme më të lartë tek pacientet edhe efekte anësore kur përdoret terapitë e reja janë më pak se sa që kur janë përdor vetëm citostatik ose kimioterapia. Kja është këta mirë po inovacione tjera duhet pa tjetër që t'i ceki janë zbulimet e disa vakcinave. 2010 është zbulu vakcina për kancer të prostatës I cili ka qenë rezistent në kastrim. 2015 vakcin për kancerin e melanotik të lëkures që është e parës e kushme, dorë thot veç trendi I vakcinave edhe trendi I ndikimit terapis në aspektin genetik është
në mënyrë të rëmujshme duke u zhvillu edhe duke u bahu lumtime të reja në onkologi. A shërohet plotësisht kanceri? Mvarësisht prej stadit. Mvarësisht prej stadit. Stadi 0 edhe 1 tek disa lloje të kancerit është komplet i shërueshëm, stadet të tjera mjekohen, por nuk shërohen edhe ka një mbijetesë, një kontrollohen pa. Një prej trejave është edhe mënyra përveç mënyrës trajtimit që i thash më herët, është edhe mënyra e ndjekjes pacientit me kancer. Pa. Kur ai ndiqet mënyrë të rregullt, atëherë edhe mbijetesa është më e mirë, edhe prognoza është më e mirë sepse nuk e lejan të rishfaqet ose pa e detektu heret një simptom ose një proces që është duke u zhvillu në organizmin e pacientit që deri në atë kohë për shembull ka pas kancer. Po, me kancerin e kisha mbyllë çdo, por me ta bëhen një pyetje dytë fundit ndrash pak më personal, dishta me të pyet te ona e mbulesës, domethënë pasi që e shpërfashni ndukje dhe fen, a ka qenë ndonjëherë problem edhe a sheni shoqninë tonë që është pak paragjykuese në raport me mbulesën ose me elementet fetare sidomos islame? Ah, më nxune edhe më ktheve shumë vite mrapa. Dikun 23 vite para, kur jam mbulu, edhe mbulesa është krenaria jeme, është identiteti jem, edhe atë, si thate dhe ju, edhe pa thanë une shifet prej meje, ka dalu shumë të qenë unit me mbules në vitin 2000, kur une jam mbulu, edhe të qenë unit me mbules tash. Janë, ndryshimi është drastik. Jo vetëm numër të mbulumeve sa kena qenë atë kohë edhe tash, mirë po edhe në qasjen edhe në perceptimin e njerëzve ndaj dikuj me shami. Mirë po, janë ata rastet marginalizume që ende vazhdojnë edhe të ngrisin kështu pak najsi ndaj dikuj që është imbulumon, mirë po tentom që ti anashkallom rastet e marginalizume edhe kur janë numër të vogël. Po, jeni një grupë me një shembull për vojzat e reja, sidomos vojzat besimtare që stigmatizohen shoqëni. Nëse ato veçë janë dilema me vazhdu tutje se po paragjykohen, a me u mbyll mbrana në shtëpi, edhe pse kanë potencial për të ardhmen për karrierë, çka i këshilloni ato? Absolutisht asnjëherë që të ndalin atë dëshirën e tyre për shkollim. Shoqërisë i duhet patjetër femra e edukumun edhe e inkuadrumun se cilën fush tjetës. Shtu që veç i kisha inkuraju që kur unë kam mujt mi ba, munën mi ba edhe ata tjerat. Profesore, ishë falendirë shumë që kje pranishme. Ishte knajsia jeme, edhe ishte edhe unë e mesajin tem ta japë për fund në aspekt edhe profesional, ku du me përmbydh me thanjen që mjeku nuk e ka vetëm përgjesin e asaj që fol me deri tash trajtimit, diagnostikimit heshëm, por nasi mjek e kemi edhe përgjesin e këthimit busjeshjes tek pacienti, që është diçka shumë e vështirë, por shumë e mrekullueshme edhe që na ban neve për me majtë punën e përditshme me pozitivizëm, sepse aty ku ka dashuri për mjekësinë, aty nuk mungon dashuria edhe për humanizëm. Patjetër. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Kënaqësi ishte jona. Shikues të nderuar, deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.